fëmijë. E prashikues të ndëruar, vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne. Do të kalojmë tani në rubrikën e radhës që ka të bëjë me të ftuarën për ditën e sotme. Do të diskutojmë për një çështje të bukur, për një temë të bukur, do të flasim për këndimin, do të flasim për karrierën artistike të një këngëtare që është e mirënjohur, ka një zë shumë të ëmbël, zakonisht ka qenë pjesë e emisioneve në televizionin ton, por sikur kohën e fundit ka bërë një pauzë. Ne nuk e lam edhe aq rehat, do të thonë e morëm sërish në emision për të diskutuar për biografinë, për të diskutuar për karrierën e saj artistike dhe përgjegjësinë që ka për të marrë pjesë në përahendje familjare e kështu me radhë, por mbi gjitha do të kemi mundësinë dhe privilegjin që të dëgjojmë edhe live këtu në emision disa nga këngët e saj, zakonisht këngë patriotike, të cilat asaj ashtu siç na ka theksuar i flenë në shpirt. Do të kemi, domethënë, privilegjin që të prezantojmë përpara jush këngëtaren tonë të mirënjohur Mërgime Emini. Mirëserdat. Mirëseu gjeto Mariana. Fillimisht është kënaqësi që kemi pjesë në emisionin tonë për të diskutuar për këngën, për të bukurën, për të folur domethënë për çështje që kanë të bëjnë me karrierën tuaj artistike. Si u ka startuar fillimisht dita sot? Shumë mirë, Ariana. Mas pikës pari, ju përshëndes juve, televizionin Koha dhe gjithë stafin. Vjen mirë, jam shumë e kënaqur që përsëri erdha në emisionin e juve. Ju faleminderit nga zemra. I përshëndes teleshikuesit, një përndryshe kolegët e mia, gjithve. Në kështu që kjo i bjen që dita ju ka startuar bukur, pasi që jeni pjesë në emisionin tonë, ashtu? Po, kafja juaj më bëri të ndjehem mirë. Ashtu. Kafja e mëngjesit, sidomos edhe emisioni juaj. Në fakt është privilegj kur dëgjojmë fjalë të tilla, kur shohim se mysafirët ndjehen si në shtëpinë e tyre kur janë pjesë e emisionit tonë. Ky është edhe qëllimi jonë mbi gjitha. Përpara se të flasim për karrierën artistike, do doja pak të ndalem tek biografia juaj, domethënë për ata që ndoshta më pak ju njohin, kush në fakt është Mërgimja, domethënë ku lind, u rrit dhe ku shkolluaj? Ariana, un jam Mërgimja Emini, siç më njihni ju dhe gjithë njerëzit, Mërgimja Emini nga Shkupi. Në Qajeri jetoj, lindja u rrit aty. Jam këngëtare prej zvoglimit, me thanë, nga një 8 vjetë e gjysë. Pi në shkollë, në fakt, kam nisën, në kor, nga në zgjedhësën e në parë. Pastaj, kora sukses aty, u bëra dhe valtare në Emindurak. Pastaj, prap, dola me këngës. Këngën e kam në shpirt, Ariana. Nuk mund të haroj. Këngën e këndoj, me të vërtet kënga është që del nga thellësia e zemrës. Duhet gjithë kolegët, apo kolegët e mia që këndojnë këngëtare, ta kesin ato me shpirt që ta këndojnë. Unë e kam me shpirt, e kam të lindur këngën. Shembull, Ariana, ta tregoj rastin pikë së pari mikrofonin kër e kam marrë në dorë. Ishte në cilin vit, nuk më kujtohet, po djalim i gjithë kërë martuar, a i tash ka vdekur, kam këndu dy këngë, i kam pas 8 vjetë e gjysë. Edhe shumë bukur, kisha pak, si fëmije, disha gabime kisha, po prapë se prapë, unë me muzikë jam rritë, me muzikë jam rritë, muzikën e kam në shpirë dhe asë. Është me bukur a besoj. Në kërë e punon profesionin që rinë e dëshiron, asë njerë në jetë thua që nuk duhet të punosh, kërë e zgjedh në fakt profesionin që të frenë shpirt mbi gjitha. Edhe muzika nuk do të qonte, do me thonë nuk do të bësht e profesion që ofse nuk do të flente në shpirt. Normal. Unë i tham edhe, unë këngën si ta këndoj, Ariana, si mos ta këndoj me shpirt dhe si që është këngë, nuk e këndoj fare. Ashtu se edhe ju kam ndimuar edhe këngëtareve fillesare, që si këndohet kanga, stafi, si mbatë, si këngëtare. Edhe Hamantin për ndera së Madina të Edin, zotin e të Madin, dhe i kësha preferu edhe kolegjeve të mija, ato fillestare që ka janë këngën si ta këndojnë si që duhet. Kjo është me bukura. Kur jemi tek kënga, zakonisht artistët kur i kam, apo ato që i takojnë, domethënë muzikës, muzicientët, nuk dëshirojnë shumë të flasin, më tepër dëshirojnë të këndojnë, domethënë ne flasim përmes këngës, thonë. Po normal, puna e tregon veten. Ashtu. Kështu që do kemi privilegjin që fillimisht të dëgjojmë, domethënë një këngë live këtu në emision nga ju, një këngë ndoshta patriotike, sepse theksuam më herët që shumë i doni këngët që i takojnë zhanrit patriotik më tepër. Shumë kënga patriotike, se vetë ashtu më gjemë si patriotë dhe i kam në qepë këngë patriotike, se janë me të vërtet bukra, këngë që nuk vdesin kur. Janë që edhe
i kam do shok luftës që kanë qenë në luftë, ato shokt, edhe këngën para se ta këndoj, këtë këngën patriotike që do ta këndoj, ti preki pak edhe në zemër tyre, po ti përshëndesim edhe ato të luftës që kanë qenë, veterant edhe të luftës. Cila është kënga që fillimisht e keni përzjedhur? Thret Prizren e More Shkotër. Në kanë shumë e bukur që edhe neve në pëlqenë shumë. Edhe shumë njerëzve i pëlqenë kjo këngë. Dhe gjitha është një këngë e vjetër shqiptare që nuk besoj që ka, du më thënë, shqiptare që nuk do i pëlqenë të dhe gjonë të... Jo, jo, bileta është kam njësë edhe në për darsma, shpesh më thojnë mërgime, ka fundi darsmas. Ta është sofrat si e vëndojnë, a ka mundësi. Dhe një qeteli, ma bini, jo, jo, qëtë për qeteli. Edhe pa mikrofon, do njerë me mikrofon, me musik, do njerë pa. Po, do me thënë, është e gërkuar edhe kënga patriotike edhe pjesë e dasma dhe shqiptare. Shumë. Atër të dëgjojmë, kemi knajtësin të dëgjojmë kënga. Falemnderit. Hej, hej, thret Prizreni, oh mori Shkodër, oh hajde trim se të kamotër, mere Durrësi dhe Tiranën, se në kështu e gëzojna nanën, unë thras Peje, thras Gjakov, dreni Slape dhe Rugov, vjen Deçani e Mitrovica, Kaçani ku vjen Kamenica, vjen Gjilani e vjen Prishtina, Ferizaji edhe Klina, hej, hej, kështu në kalas bashku do trina. Shumë e bukur, ju lumë, falemderit shumë. Falemderit, Tatjana. Ishte vërtet që të knacit që të dëgjohen këngë të tila patriotike, dhe më thënë edhe nga afër, këngë të cilat edhe jashtëzakonisht të emocionojnë. Kush e disa herë që ti dëgjohesh sërish të emocionojnë? Normal, unë saj sa jam sa vjetë këngëtare, po me të vërtet do njerë emocionet të bëjnë të vetën. Dhe në emocionohemi ne që i dëgjohemi, si të mos ju cilët të vej këndoni. Po, se këndoja la ma bukur, po tash pak... Sigurisht jemi edhe në kohën e paradites, kohën e mëngjesit. Normal. Po, më thëmë përveç këngët patriotike, cili zhandër, cili loj tjetër ju pëlqenë të këndoni? Këngë populore, me siguri, po? Këngë populore, zbavit që Ariana, kretë përgjësi këngat janë të mira, kënga është këngë. Që e flenë shpirt njërë ju, pa këngë nuk ka. Ashtu, në fakt, cilët kanë qenë modelet, do me thënë, apo në fakt, cilët kanë qenë ato shembuj që ju keni marë si shembuj, që është në, do me thënë, kur keni qenë dhe më e vogël që ju kanë pëlqyër, se si këndojnë ata që do shtë në të ardhme të bëjnë një yllë, një cikur se ata, në kështu mëra, cilët janë ato këngëtare, do thoja që ju kanë pëlqyër? Turqis, se shembul kretë dhe kolegje do njerë më thëjnë se i përënqan këngëtareve të Turqis. Edhe stavin ashtu e ke, edhe Turqishtën e plasë mirë, me qenë se e di Turqishtën, gjyshën e kam pas turqelike, edhe përënqaj pak në fityrë, po qysë së vogli kërë kam qenë, i kam adhuruar shumë. Shembul Sibel Gjani. E dyta, ajo, Ylja Fshari, e tjere, tjera, Ariana, i brejnë të atlësesi këngëtarin. Ja ku madhuru këngat shumë. Edhe mi siguri këni mësuar përmenë që edhe këngët e tyra. Po, po, se këndojnë në përdarsma dhe live, kështu, këndojnë dhe turqishtë, do njerë, që njojnë turqishtën njerëzit, kanë dëshirë, më pyesin atë din turqishtë. Disa e din që e di, edhe kam këndu, më kanë digjuar, edhe më thënë këndojnë e i këngë turqe. Nuk pa prishë dhe në dëshirën. Po, si prishë, është pjesë e dasë, mëse dhe jo. Ndërka që me këngëtarët shqiptarë, si keni raportet të ndërtuara me yjet e tjerë të estradës, keni ndo një duet që keni pasur në të kaluarën me ndo një këngëtarët shqiptarë? Po, Ariana, kjo ka qenë në vitet 90-a, 89, 90-a, ashtu, me sa e... E mbajme, me ka qenë kaseta për para, s'ka pas CD-a, në gjaja tjera. Në kaset më ka ftuar zotrio këngëtari mirë njërë i Gustivarit Riza Zyberi, i faleminderoj edhe ati në përmjet televizionat koha, si më thire në mësafire në kasetën ati. I kënduam duhet dy këngë, mirë ka dalë, mirë edhe shqitja. Kanë qenë të kënaqur? Të kënaqur, krejt. Edhe Riza Zyberi dhe populatës. Po, dhe më thënë mirë, për në përgjithësi me këngëtarët e estradës, keni mirë të reguluar raportet, besoj.
t'jeni të ndërtuara një shoqëri të mirë me vetë. Mirë, shumë mirë, shumë mirë. I nderoj, më nderojnë, i nderoj. Po, e theksuat edhe në fillim që thatë që ju kënë ndihmuar edhe këngëtareve të reja, në thonë atyre që shruan, po, të meren me muzikë. Po, po, po. Mas parer i kam su se mu kanë vimë të vajza të reja, stavin si të mbajnë repertuarin që mos distonojnë. Pa. Ajo është distonimi, është e muzika, diçka absurde, palidhe, diçka nuk... I kam su që mos distonojnë këngën të këndojnë me zemër. Kënga, po nuk si mos të flejnë në shpirt, kota Ariana. Kënga këndojnë me shpirt. Po, përveç muzikës, çfarë tjetër ju pëlqen? Përveç muzikës, se jam edhe humoriste. Edhe humor kam inqizu, për zdi tjerë humorin e kemi inqizu me... Zotrion, Mr. X-in, Aga Papën, si e thojnë, e kemi në qezu. Aty e kum pas edhe gjallin mërë pjesë, gjallin tim, Jasinin. Edhe jam marrë edhe me humore, edhe me kangë. Po, mirë po dim që një periudhë ishi shumë pjesë e ekraneve, më pasaj bët një sikur një pausë të shkurtër, sikur të tërhoqet pak nga ekrani, edhe të them të drejtën humbët me një fjallë. Pse ndodhi, dhe me thonë, kjo tërheqje nga ekranet tona? Po, Ariana, njeri jo nuk hiqët aqë letë pje ekraneve, si do mos unë që u rritha me muzikë, vetëm se problemet, martesa, pikse pari, po është atë zanija, po gjallin e linda, pak i shka bona paus me albume, me inqizim, me kështu në për ekrane, nuk jam me të vërtet që fjallën vene patër që fae. Edhe pas gjallit i pata dybin e qarjana. Isha e punësu me Universitetin Balkanik. Me këngë ma, ku të shkoj shtatë zani, dybin e që i pata. Pata një problem, fillim shtatë zanis, bibin e qve. Mund të paramendojsh, apo dikushit që është nëndë, mund të paramendojsh. Mostin ato detaje, në to. Po, qetri e fëmi, vajzër pata, para nuk e di se qka ka qenë, pata një problem, fillim. Dytën e kisha vajzë. Para lindjes Ariana më vdiq vajzë. Në barkë, ju ndalë zemra. Ato, ashtu zote e ka... Caktuar. E ka caktuar që mos dalin këtë botë. Ka qenë për botën tjetër e dashtë e mund. Nuk se ndërhyjnë punë të zotit. Unë nga ana ime i bona krejtë që ka duhet. Po normal që pak u demoralizova tepër. Du të thamë që ishë kurt të Ariana, problemet, streset, gajlet, njërë unë pak e tërhoqin e largojnë nga skena. Darsmat nuk i kam lanë, me gjithë se si kam qenë e që shkam qenë, darsmat nuk i kam lanë, se problemet vishin një mas një. Në kjo ka qenë arsyeja, beshoj që tani më e kuptuam të gjithë, cila ka qenë arsyeja përse nuk keni qenë pjesë e këtyre ekraneve. Përmendet dasmat, sa është përgjithësi që jesh pjesë e një dasme? Dim që jeni shumë e kërkuar në prehendjet familjare, së të mos në këtë periudhë verore, dhe më thënë sa edhe si i menagjoni stresin, lodhjen, dim që dhe më thënë keni qenë natën e kaluar në një dasëm, të nesër men duhet sërisht jeni një dasme tjetër, apo në ndonjë ahenk familjar tjetër, dhe besoj që dasmori nuk e ka shumë dert se jeni lodhur, apo keni qenë stresuar, në fakt, si e menagjoni stresin, lodhjen? Po kjo Ariana imun, është bëhe imun ma. Organizmi. Jemi në subnormal, organizme e mësot, më njëri adaptohet se shumë e shumë vite me darsma. Edhe nuk shembol kër shkojmë në darsëm streset, me të vërtet streset nuk i marim me vete. Streset i lam në shtëpi edhe vazhdojmë që edhe kemi dëshirë që sa ma mirë darsmore edhe njerëzit tjenë të kënaqur. Se njerë martot. Unë kalojrë edhe zemrës time. Me ma bo dikush mu, edhe du t'janë knaqë. Masi në fund të darsmës, dheri tash me ndoj që janë të kënaqur gjithë me këngët e mija, në prahenjë gjësyn e ti, martesor, apo, pa marë parasysh, janë të kënaqë tepër. Edhe jap atë maksimumin që ka duhet, që t'janë kënaqë hem darsmori, qiftiri, edhe misafir që janë darsëm të
të thirrur. Po, në fakt ka pasur ndoshta ndonjë ngjarje që ju kujtohet që ju ka ndodhur në ndonjë heng familjar apo në skenë, ose nuk ju kujtohet për momentin. Do të thonë zakonisht artistët kanë shumë për të treguar, njerëzit e skenës kanë shumë ngjarje për të treguar, mund të ndodhin gjëra të paparashikueshme rastësisht, ndonjëherë edhe dikush me qëllim. Do të thonë ka ndonjë rast të tillë që do kishin mundur ta veçoni ose për momentin nuk ju kujtohen. Po, Ariana, ndarsam çka nuk ndodhet. Ka ndodhur ashtu. Shembull, ndaj provokim, ndaj sen, e mërkime, s'ke kënduar mirë, ama din, ashtu dishka, din si të qeshurit, e din, se unë e di se vetin, se edhe e lezoj njëri unë, se kur është i kënaqur, edhe në bas repertuarit tim. Se unë kur shkoj me një darë, se më veç pregatitë, që të janë të kënaqur gjithë. Ka kasin do t'ia, Ariana. Rase, krejtë edhe artistëve që ju ndodhin, po, që edhin nga të smojnë, s'ke kënduar mirë, edhin atë kundra si e flasin fjallën. Po, me ironin do shtë. Po, po. Po, mund të tani të kalem tek kënga tjetër radhës të cilën do e këndoni në vazhdim, gjithashtu më duket është këngë patriotike. Po, patriotike të plejnë në shpirt. Të... Oke, që janë njësën këngës. Destan be gubre, qyra sa hatin o qobre bir, o shaloma atin. Qo jo bre bir moresha, loma atin, rahovec, o e ke moko nakun. Rahovec more, ke moko nakun, o me u pajtu, o me salën qakun. Shumë këngë bukur, gjithashtu i dhe me thamë, sërisht të ju komplimentoj, vërdet kënga patriotike e ka qene vetë. Po, po. Do të e pak të ndalim të kënjë qështje që kohën e fundit është bërë më tepër si aktuale, besoj që klipet sot më tepër shihen, se sa dëgjohen, gjohë që ka qenë në të kundërtën, në të kaluarën. Mendoni që kemi muzikë të Mirëfill të Shtype, e kultivojmë ata si shduhet, si kur në kanë lënë, do me thamë, si trashëgim më të parët? Shumë pak janë ata, shumë pak. Se tani kënga nuk ndigjohet, shikohet, Ariana. Ajo, shumë e keqja, besoj. Edhe ndaj kolegve, kur më ledhe me kolegë, kështu, apo pas darës, mësa po, kështu shifemi, ne diskutojmë këtë temë. Që për para, edhe kolegët, kolegjet, konkurenca nuk ka pas më para, pak kemi qena ma kënga kënë ka qenë, edhe misafirë që nga kanë ndjekë, që nga kanë ndigjuar, nga kanë ndigjuar me vëmendje, me shpirt janë kënaqë, se kanë qenë këngat, që ju kanë pëlqyer. Që ju kanë pëlqyer. Këngë patriotike, këngë të vjetra, populore, qytetare, ato këngë shqetësuese nuk janë, ato janë këngë... Të bukura. Bukura. Të gjitha, po. Dhe cilët janë planet tuaja për në të ardhmen? Kemi dojnë plan tash më shpejt? Po, Ariana, unë këngën e parë, tani kam njësë, më falë një humorin e Inqizova, si që të regova pak më parë, këngën e parë, album jo, këngën e parë e Inqizova, o shkryja jo këngë, tani e pritët mu më shpërnda, mu menaqu. Tani është në rralë kënga e dytë. Kënga e dytë e jemi special pa u kënduar, ajo tekstin që më ka shkruajt edhe shoqe e kam, një bukuroshe nga Shkupi, është Sen Kanuhiu, tekst shkrusja, është që janë bërë dhe këngëtar kolekte mi kolegët hite, janë bërë me atë këngët, me tekstet të saj. Me të vërtet është tekst shkrusja e mirë shumë. E përshëndesim gjithashtu. E përshëndesim. Urojmë që së shpeti edhe ata kemi në emision. Gjitha. Në fakt, për para se të marim edhe porosim për në fund, të donim një pjesë të këngëstuaj, dhe më thëmë këngëstuaj personale të dëgjojmë, në pasaj të kalëm edhe tek porosia për në fund. E kam CD në qëndë. Ose nëse nuk i kujtojt në një pjesë, mund të këndojmë edhe në një këngë tjetër. Nuk ka lidhe dhe më thëmë se të kujt janë, bë gjitha e në këngë shqipe. Oke, ta këndojmë atë këngën që e kam... Gjashtë tetori, ose e ndoshta një këngë tjetër? Mundot të dëshironi ju? Mundot edhe ato, mundot. Gjashtë tetori, gjashtë djetë e tetën, na u hap lajmi, o i vërtete. Na u hap lajmi, o i vërtete, si në radio a shkru në gazete.
Si nga zeto ashtu në radie, në Prishtina o majtëm ledhije. Shumë këngë e bukur, gjithashtu është edhe një këngë se imja e preferuar. Do të dojnë të marim edhe porosin për në fund? Për në fund të i përshëndes të gjithë që më ndjekën në televizionin Koha, i përshëndes Tavin televizionit Koha, të përshëndes ty, Ariana, në veçanti, ishte shumë e mrekullueshme. Të uroj sukses edhe në punë. Dhe ne gjithashtu ju dëshirojmë shumë suksese në punë, gjitha shëndet edhe harmoni në familjen tuaj. Faleminderit shumë, faleminderit. Të kënaqësi që ishi pjesë e pasmëngjesit. Faleminderit, edhe unë jam shumë e kënaqur që isha pjesë e pasmëngjesit programit. Faleminderit shumë. Pra shkues të ndëruar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin për ditën e sotme. Vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.